Që përgëzime kemi marë, është mirë pritur sinismë, dhe unë sinqerisht shpresoj që të mos jetë e vetmja kjo. Normal që një njeri që mendonë larg qoftë që me teatr do të bëhesh i pasur, ju a them unë që e ka gabim. Pra, nuk është një nismë që ai që e ndërmerr ka qëllim të pasurohet. Nuk pasurohet njëri me teatr sot. Në Shqipëri, apo në botë? Edhe në botë. Nuk të bënd të pasur teatri. Sepse vetë teatri është ndërmarje jo rentabel. Në qofë se duan të pasurohen, unë nga eksperienca jo personale, po e të tjerve, do t'i këshiloj të mos merresh në bile me teatr, por të merresh me politikë.